Me urdhër të prokurorisë Torinos, policia italiane ka ekzekutuar 11 urdhër arreste ndaj shtetasve shqiptar, polak dhe italian me akuzën e pjesëmarrjes në grupim kriminal me aktivitet në narkotrafiku ndërkombëtar. Më shumë detaje nga ky operacion do të na sjellë kolegja jonë Roma Alba Kepi. Alba, të përshëndes. Sa arsasia e kokainës e kapur nga autoritetet italiane dhe cila është vlera e saj? Alba, nuk e di nëse më dëgjon? Po, tani po, po, përshëndetje, Ndita. Përshëndetje. Atëherë është një operacion i rëndësishëm, pasi ka zbardhur atë që ka ndodhur në 22 janar në Ekuador, ku është në një atentatë, është vrarë shqiptari Elbrus Dashi, dhe operacioni i kryerësohet nga antimafia e Torinos, me urdhë të prokurorisë Torinos dhe me bashkëpunim autoritetit antidrogës, të Eurojust dhe të autoritetit të drejtësisë së Slovenisë, kanë bërë të mundur pra shkatrimin një grupi kriminal të përbërë nga 11 antar, të cilët të drejtoheshin pikërisht nga Elbrus Dashi. Hetimet, të cilat kanë nisur në vitin 2017, kanë nisur në dy lagje të Torinos, ku pas arrestimit të disa kurierëve të drogës është mundur të identifikohet se pika e referimit për trafikun e sasisë të madhe kokaine dhe marijuane që mbërritej në veri të Italisë dhe kryesisht në rajonin e Piemontes menaxhohej pra nga një shqiptar. Në këtë nga ky individ shqiptar janë përshtelur të gjitha hetimet, të cilat kanë çuar për atë sot në arrestimin e 11 personave që janë shtetas shqiptar, italian dhe polak. Alba, për çfarë sasi e kokainë bëhet fjalë dhe destinacioni i saj ishte tregu italian apo ishte parashikuar të tregtohej edhe në vende të tjera të Evropës? Atëherë autoritetet italiane në vizojnë se gjatë hetimeve të operacionit janë sekuestruar 80 kg kokainë dhe 7 kg marijuanë me një vlerë përfitimi në treg që ishte rreth 4.5 milion euro. Por, ata në vizojnë gjithashtu që ky grup kriminal, si pas hetimeve, kishin aftësinë të, apo kishin sjellë në rajonin e Piemontes, në veri Italisë, po dhe në gjithë Evropë, një sasi të madhe kokainë dhe marijuanë dhe kishin një kapital financiar mjaft të rëndësishëm që kishte mundësuar që të blenin automjete mjaft luksoze të cilat i përdornin për të trafikuar drogën, por edhe të merrnin me qira banesa në disa qytete italiane për të magazinuar drogën dhe për të streguar kurierët e drogës. Droga trafikohej në rrugë atlantike nga Amerika e Jugut drejt Italisë, drejt Europës përmes porteve europiane, por nuk shpërndahej vetëm në Itali, por shpërndahej edhe në tregjet europiane si në Zvicër, në Hollandë, në Sloveni dhe në Gjermani. Ndërsa marijuana thuhet se vinte nga Shqipëria fal bashkëpunimeve që kreu i kësaj bande, pra Elbrus Dashi, ishte me bashkëtarët e tij në Shqipëri. Hetimet janë zhvilluar vetëm në Itali apo janë shtrirë edhe në vende të tjera dhe pritet këta arrestime të tjera? Në vizohet se hetimet janë në fazën e procedimit penal para prakë, pa padushim që do të ketë një përshtjellim të të gjithë aktivitetit të tyre dhe lidhjeve të tyre si në Shqipëri dhe në vendet e tjera që janë përfshirë në këtë operacion, por jo, hetimet nuk janë shtrirë vetëm në Itali, janë shtrirë në Shqipëri, janë shtrirë në Sloveni, janë shtrirë edhe në Zvicër. Mendoj se është një tjetër konfirm e atyre që të gjithë autoritetet italiane po thonë prej vitesh, pra për konsolidimin dhe strukturimin e forcës që ka marrë kriminaliteti shqiptar në Itali dhe në Europë. Faleminderit Alba Kepi për gjitha detajet për këtë operacion.